Godina e cila prej vitesh ka shërbyer si dispanseri në qytetin e Durrësit nuk është më funksionale. Në murin e jashtëm pranë portës kryesore është vendosur një tabelë me mbishkrimin pronë private, që tregon se ndërtesa i është rikthyer pronarit. Si çdo rreth tjetër, edhe Durrësi ka patur dispanseri të sëmundjeve të mushkërisë. Pasi Godina ju rikthye pronarve, nuk është menduar një zgjidhje duke u zhvendosur në poliklinik në një dhomë dhe një aneks, ndërsa shërbimi kryhet nga një mjek dhe dy infermier. Dispanseria Durrësit praktikisht nuk ekziston më, megjithse është më e domosdoshme se më parë. Çdo vit janë paksuar punonjësit, mesatarisht nga një në vit, derisa kemi mbritur në këtë situatë pa precedent. Sipas punonjësve, Godina ju dorëzuar pronarit të truallit, ndërsa aparati i skopisë dhe grafisë, i cili ishte funksional, përfundoi për skrap. Në këtë hapësirë, dy vite më parë, merrnin shërbime me mira pacient, ndaj do duhet të transferohej në një ambient tjetër, jo në një dhomë dhe aneks në poliklinik. Veçanërisht në situatën që po kalojmë, ku shëndetësia duhet të ketë vëmendje të shtuar dhe të jetë në shërbim të çdo qytetari.